Mirëmbrëma, mirë se vini në emisionin në Shënjestër. Kur mos haro? Ky është titulli ose kodimi një aksioni të policisë së shtetit që u finalizua në bashkëpunim me Prokurorinë e Elbasanit dhe që zbërtheu një nga bandat më të rrezikshme kriminale që ka operuar në vendin tonë përgjatë viteve të fundit. Në krye të kësaj bande kriminale është sipas autoriteteve shqiptare Lajert Haxhiu, një emër i shumë përfolur i botës së krimit i cili po vion një betejë të gjatë me drejtësinë në Greqi për të mos u ekstraduar në drejtim të Shqipërisë, një rim mbi supet e cilit janë ngjarjet rënda kriminale që nga atentate mafioze, grabitje me armë, shpërtime me eksploziv, si dhe ekzekutim të kundështarëve të tij dhe njerëzve pranë Aldo Bares, i shkreut famkeq të bandës së Lushnjës. Kjo, pra ky operacion, u finalizua fal rrëfimeve të një të penduari të drejtësisë i cili quhet Artan Tafani. A e vendosi të flasë dhe të rëfej të paktën 6 vrasje, por edhe ngjarje të tjera kriminale. Për tek saj, me rënda ishte se grupi kriminal, si pas Tafanit, pra të penduarit të drejtësisë, kishte planifikuar të ekzekutonte dhe 2 prokurore, të cilat kishin hetuar Lajert Haxhiun, një prokurore të SPAK dhe një shprokurore të Lushnjës, ngjarje e cila po mban të mbërthyer opinionin publik. Do të flasim në pjesën e parë të emisionit në Shënjestër për këtë operacion, ndërkohë në pjesën e dytë emisioni në Shënjestër ka rindërtuar të gjithë ngjarjen e rëndë të ndodhur në fshatin Banjsk në veri të Kosovës, ku një grup i dyshuar terrorist goditi policinë e Kosovës dhe i mori jetën Afrim Bunjakut. Do të kemi rrëfimin e vajzës, njeriu që humbi jetën për të mbrojtur Kosovën, e po ashtu edhe të ekspertëve të sigurisë, por do të jetë në pjesën e dytë të emisionit. Përpara se të shkoj te disa reagime të forta që kanë bërë partnerët ndërkombëtar në vendin tonë, unë do të prezantoj të ftuarit e mi, do të kem sonte këtë mbrëmje Gidona Dacin, kolege gazetare nga Klan News, mbrëma Gidona, mirë se erdhët. Dhe Eni Ferratin nga Euronews Albania, mbrëma Ferrat, mirë se erdhët. Do të lexoj përpara se të shkojmë në pjesën e dokumentarit që rrëfen krimet e rrëfyera nga i penduari i drejtësisë dhe reagimet që vijnë për atë që konsiderohet sulmi ndaj njerëzve të drejtësisë shqiptare. Ambasada amerikane në Tiranë ka patur pas ditën e sotme një reagim ku shkruan ndër të tjera: një sistem drejtësie që funksionon pa frikë dhe kërcënime është kërkesë legjitime popullit shqiptar dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Janë thellësisht të shqetësuara për kërcënimet përdhunë ndaj zyrtarëve të zbatimit të ligjit që po punojnë për ta bërë Shqipërinë të sigurt, të begat dhe më demokratike. Hetuesit, prokurorët dhe gjyqtarët duhet të jenë në gjendje të kryejnë detyrat e tyre pa kërcënime apo kanosje. Shtetet e Bashkuara rifeksojnë mbështetjen e tyre të palëkundur për zyrtarët e zbatimit të ligjit në Shqipëri, të cilët po luftojnë korrupsionin dhe krimin organizuar me guxim, si dhe janë gati të mbështesin përpjekjet e tyre. Ndërkohë, Bashkimi Evropian në Tiranë, zyra e BE-s në Tiranë shkruan: delegacioni i Bashkimit Evropian në Shqipëri është thellësisht i shqetësuar për kërcënimet e bëra ndaj autoriteteve të drejtësisë që punojnë çdo ditë në luftën kundër krimit organizuar në Shqipëri. Ne mirëpresim angazhimin e autoriteteve shqiptare për të hetuar me shpejtësi këto kërcënime dhe për të mbajtur përgjegjës autorët. BE-ja mbështet plotësisht të gjithë zyrtarët që punojnë në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar në Shqipëri, dënon çdo lloj formë sjellje kërcënuese ndaj tyre dhe vazhdon të mbështesë vendin në përpjekjet e tij për forcimin e shtetit të së drejtës. Por përpara se të ndalemi tek biseda në studio, do të kalojmë te një dokumentar të përgatitur nga Dritan Laci, ku është ndërtuar mbi bazën e rrëfimeve të penduarit të drejtësisë, ku flitet për krimet e kryera nga grupi kriminal i drejtuar nga Lajert Haxhiu. Pas vrasjes demonstrative të Klan Tikoçit, kryetari të dhomës kombëtare të avokatisë, më 21 shkurt të vitit 1999 në Tiranë, një prej figurave më të rëndësishme për kohën të jurisprudencës, ekzekutimit makabër me eksploziv në mes të Vlorës të Skënderbeut Konomit, gjykatës në gjykatën e shkallës së parë në qytetin e Vlorës, më 9 shtator 2011, dhe vrasjes në mes të Elbasanit, të avokatit Ravik Gurra, më 22 mars 2019. Askush më tej nuk ishte guxuar të ngrinte dorë ndaj njerëzve të drejtësisë. Ose të paktën, krimi nuk ishte afruar kurrë më kaq pranë magjistrati, deri aty sa të kërcënonte seriozisht jetën e tij dhe të familjes së ngushtë, deri në eliminimin e tyre fizik. Por Lajert Haxhiu, një kriminal i sprovuar dhe i pamëshirshëm,
njeriu i cili në këtë histori të gjatë dhunët e gjaku, nuk kurseu as kushuririn e tij, të cilin pasi e torturoi, e hodhi të lidhur në liqen, sikur të ishte armiku i tij më i egër. Duket se kishte po aq seriozisht kur thuri planin e radhës për eliminimin fizik të dy prokuroreve. Prokurore që sipas tij e kishin sjellë në majtë të hundës me hetimet që kishin hapur ndaj tij, dhe që për këtë meritonin të hiqeshin qafe në çdo mënyrë, qoftë edhe duke mos kursyer lëndimin të njerëzit e saj më të dashur, të cilve, sipas tashmë të penduarit të drejtësisë Artan Tafani, kreu i grupit kriminal në Lushnje, kishte urdhëruar ndjekje në çdo hap të tyre. Pa kursyer këtu, as fëmijët. Rrëfimet të cilat zbuluan edhe skenarin në Gurzi, Cecilia Ertaxhiu, kishte në kokë një plan konkret për vrasjen e një prokurore jetës pak dhe një ish prokurore në Lushnje. Kjo prokurore e spak do të ishte Doloreza Musabediu, e njohur dhe si prokurori e dosjeve të forta, e cila nuk do ta mendonte se fundi i shtatorit do të ishte për të po kështu. Dita e fundit, kur do të kapërcente e vetë me pragun e spak. Pasi në mbrëmje forcat të shtuara të policisë, do të ishin të pranishme në perimetrin e banesës së saj për ta marrë në mbrojtje. Nga personazhi flegmatik i botës së krimit, i dënuar tani më me 18 vite burgim. Ndërsa është në gjykim ende për masakrën e Lushnjës me dy të vrarë dhe dy të plagosur, të ndodhur në vitin 2017. Laerti po bënte plan për të goditur Doloreza Musabelliun, prokurorën e çështjes së tij në SPAK. Laerti duhet të ketë patur njëri pranë saj që e vëzhgonte, sepse ai kishte të dhënat të sakta për shtëpinë e saj, zyrën e bashkëshortit të prokurorës që është avokat dhe të gjitha lëvizjet që ajo bënte. E kemi ndjekur prokurorën dhe një herë e kemi fotografuar në një market. Laerti më tha që fotot e fëmijëve do ja dërgonin burrit të prokurorës për të parë se si ai reagonte. Ai thoshte që prokuroria Musabelliu po ju prishte punë. Ajo kishte dënuar dy miqtë e tij, Anterio Kaloshin e Orgest Bilbilin. Ai thoshte se prokuroria po ju bëhej pengesë. Por Laerta Gjiu, duket se nuk e kishte inatin vetëm me prokuroren e SPAK Doloreza Musabelliu. I ndjeri rrethuar tashmë nga drejtësia që kishte vendosur në darë. Ai njëkohësisht planifikon dhe një tjetër vrasje brenda radhëve të dosjeve të tij të hapura. Gjyqtarja në plan të herë për t'u eliminuar, sipas gjithmonë rrëfimit të këmbës së tij, të penduarit të drejtësisë Artan Tafani, është ish prokurori i Lushnjës Merita Selimi, e cila në korrik të vitit 2023 u shkarkua nga shkalla e parë e vettingut, ndërsa gjatë ushtrimit të detyrës ajo kishte hetuar masakrën e vitit 2017, ku mbetën të vrarë Zamir Latifi dhe Jurgen Hoxha, ndërsa u plagosën Bujar Turku dhe Marius Xhepexhiu. Por që shënjesër e krimit atë kohë ishte Xhulio Shkurti, nipi i ish kreut bandës famkeqe të Lushnjës Aldo Bare, njeriu që sot po vuan dënimin e përjetshëm, por që është kundështar i përbetuar i Laerta Xhiut, me të cilin ruaj një urrejtje të vjetër. Sipas të dhënave të siguruar nga emisioni në shënjestër, arsyeja përse Laerta Xhiu kërkon të eliminimin e prokurores Merita Selimi është fakti se kjo e fundit arriti të dokumentonte se organizatori masakrës në Lushnje ishte pikrisht Laerta Xhiu, i cili nga hetimet rezultoi se veproi bashkë me dy miqtë e tij, Orgest Bilbili dhe Anterio Kaloshi. Por ndërsa Laerta Xhiu priste që ta mbyllte sipas mënyrës së tij të kërcënimit të dosjen, prokuroria Selimi, pasi doli në konkluzionin se kishte zbuluar një grup kriminal, vendosi që të shpallë mos kompetencë për dosjen dhe ja kaloi atë SPAK, konkretisht prokurores Doloreza Musabediu. Çka me kërkesë të kësaj prokurore, gjykata dënoi me burgim përjetshëm Orgest Bilbilin dhe Anterio Kaloshin, dy miqtë e Laerta Xhiut. Ndërsa për këtë të fundit vjen ende gjykimi. Por këto nuk ishin të vetmet bëma të grupit të Laerta Xhiut, personazhit të botës së krimit që sot qëndronin ndaluar në Greqi. Artan Tafani, njeriu të cilin ai e kishte përdorur në disa ekzekutime dhe që ka DNA për shumë nga këto ngjarje, tha për hetuesit gjatë zbërthimit të tij se Laerta Xhiu kishte ndërmend të vriste dhe avokatin Adriatik Doga, ndërsa ky fundit me një dalje për mediat u përpoq të hidhte poshtë dëshminë të penduarit të drejtësisë. Por operacioni Never Forget, kur nuk harrojmë, do të ishte vetëm hapja e kutisë Pandorës për një seri vrasjesh të ndodhura në harkun kohor të viteve të fundit në disa zona të Shqipërisë, por të shpërndara edhe në Greqi, që piknisjen duket se e kishin pikrisht e grupi i drejtuar nga Laerta Xhiu, ku mes arrestuarve ishte edhe e dashura e tij Klea Gjata. Rrëfimet të penduarit Artan Tafani, që hodhën dritë mbi 6 vrasje, 4 të ndodhura në Shqipëri dhe 2 në Greqi, eliminime të dhunshme, atentate me eksploziv,
por dhe grabitje në armë, që u zbuluan vetëm pas ndjekjes së gjurmëve të këtyre pamjeve filmike. Momenti kur Artan Tafani, i maskuar me mask anti-Covid dhe me armë në dorë, grabit një exchange në zonën e Astirit. Grabitje e kryer në muajin qershor, ku ai shfaqet teksa kërcënon punojset dhe pasi merr 30.000 euro, largohet me biçikletë. Mënyra se si policia ra në gjurmët e Tafanit ishte nëpërmjet pajisjes së sofistikuar IMSI Catcher. Ai u arrestua vetëm disa muaj pas grabitjes së kryer në zonën e Astirit në një hotel në Lushnjë. Kuretuesit i vendosën përpara provat pa kundërshtueshme, që implikonin atë në vrasjen e Alban Semakut, alias Elton Mermalit, që Tafani vendosi të flasë dhe të zbërthejë dhe krimet e bandës e Lerta Xhiut në vitet e fundit. Por si u vra Alban Semaku, alias Elton Mermali, i cili thuhet se kishte marrë pjesë në vrasjen e Bledar Haxhiut, të afërmit të Lerta Xhiut. Ngjarja ndodhi në vitin 1998, i kryer nga banda e Lushnjës e drejtuar nga Aldo Bare. Por, që emrin e tij e nxori në drita të kohë, i penduari Petrit Lici. Vitet e fundit, Semaku ishte kthyer në një përdorues të lëndëve narkotike, dhe nuk ishte shumë ditë që kishte dalë nga burgu, kur u gjeti ekzekutuar në Peqin. Artan Tafani tregoi përpara hetuesve se sapo Laerta Xhiu mësoi se Semaku ishte liruar nga burgu, thuri një plan për ekzekutimin e tij. Për ta mundësuar këtë plan, Tafani tha se e nxori nga shtëpia, duke i premtuar se do t'i gjente drogë. Ai rrëfeu se e priti Semakun para shtëpisë me makinën e tij, dhe sapo i mbriti, ata u nisën drejt Peqinit. Unë dhe Eltoni i konsumonim drogë së bashku. Ai kishte dalë nga burgu dhe Laerti e kishte marrë vesh dhe më dha urdhër që ta vrisja. Kam shkuar me makinën time dhe kam pritur afër shtëpisë. Ai erdhi dhe u nisëm drejt Peqinit, se i kisha thënë do i gjeja drogë. Kur mbërritëm në Peqin, daluam në një zonë që i thash se ishte droga. Atë moment e qellova me plumb pas koke. Nga provat e mbledhura në vendngjarje, por dhe dëshmia e tashmë të penduarit të drejtësisë Artan Tafani, por dhe ballafaqimi i fakteve, u provua se ishte ai pikrisht autori i vrasjes së Alban Semakut. Nësa grupi hetues arriti në konkluzionin se pas kësaj vrasje, urdhëruesi ishte Lert Haxhiu. Në datë 17 tetor 2021 rreth orës 10, në lagjën Çezme Peqin është gjetur i vrarë me armë zjarri shtetasi Alban Semaku, alias Elton Mermali. Gjatë këshyrjes së vendit të ngjarjes në cilësinë e provës materiale, ndër të tjera u gjetën dhe u sekuestruan dy gëzhoja në formë cilindrike, në ngjyrësi të bronzit me kapsollën në fundin e tyre të goditur me markerim GLP-09, dhe nga këshyrja e kufomës rezultoi se viktima kishte 3 plakë të shkaktuara me armë zjarri, një në pjesën e kokës dhe dy të tjera në trup. Nga veprimet hetimore të kryera në lidhje me këtë procedim penal, si deklarime, hyrje e pamjeve filmike, përgjime telefonike dhe ambientale, është identifikuar si autori dyshuar i kësaj ngjarje shtetasi Artan Marius Tafani, Laert Haxhiu dhe Lulzim Spahia Arapi. Tashmë ishte bërë udhës që grupi kriminal i drejtuar nga Laert Haxhiu nuk ishte të ndalur në krimet e tij. Madje, duke i shpërndar ato dhe gjeografikisht, duke krijuar dhe një amulli të vetëhetuesit, që këtë kohë ishin mjaftuar vetëm duke mbledhur viktimat. Kështu, një tjetër vrasje, që atribuohet grupit kriminal të drejtuar nga Laert Haxhiu, është edhe ajo në Tepelen, e shtetasit Çajup Selimi, i cili u qëllua për vdekje poshtë pallatit të tij, më datë 1 qershor 2021, gjetorëve të mbrëmjes. Vrasje për të cilën edhe këtë herë u rrëfye Artan Tafani, i cili hodhi dritë mbi ekzekutimin, që kishte mbetur deri më sot pa autor. Çajupin e prita poshtë pallatit, sa erdhi nga puna e qëllova. Për lëvizjet e viktimës, ata që më njoftonin ishin Erisiano Abedini dhe Bujar Abedini, që motivi i vrasjes ishte një lidhje intime që ai kishte. Por vetëm një ditë pasi vranë në Tepelen Çajup Selimin, grupi u kthye për të kryer një tjetër vrasje. Të herë, atë të Fridman Xhaferraj, kushëri me Laert Haxhiu, i cili pasi u torturua, u hodh më pas i lidhur në rezervuarin e Gjangit, për të gjetur më pas nga një peshkatar i zonës. Xhaferraj, i cili u vra vetëm për faktin që kushuriri i tij, gjaksor, rronte me dyshimin se ai mund të rrëfente krimet e bandës. Vrasja me paramendime shtetasit Fridman Xhaferraj e ndodhur me datë 2 qershor 2021 dhe e konstatuar me datë 13 qershor 2021 në qytetin e Korçës. Nga aktet e procedimit penal lidhur me këtë ngjarje, rezulton se me datë 13 qershor 2021, në orën 10:38, një telefonues anonim i cili kishte shkuar për peshkim në rezervuarin e Gjangit në Korçë, ka telefonuar në drejtorinë vendore të policisë Korçë se kishte parë një person të mbytur në rezervuar, por nuk është afruar për ta parë nga afër.
Nga grupi hetimor në vendngjarje është konstatuar se në anë të rezervuarit, përballë vendit të quajtur Vakefi është gjetur një kufom me seksit mashkull e lidhur me litar, e pa identifikuar e cila kishte filluar të dekompozojë. Nga kyrja kufomës ka rezultuar se viktima ka pasur një dëmtim në pjesën e pasme të kokës, me gjatësi rreth 7 cm shkaktuar me sent të fort. Në veshjet e kufomës u gjet një flet lirimi nga IEVP Peqin, datë 21 maj 2021, me emrin Fridman Xhaferaj. Nga verifikimi në sistemin TIMS rezultoi se shtetasi Fridman Xhaferaj është shpallur në kërkim në datën 24 shkurt 2021 për veprën penale shkatrim prone me zjarr. Lidhur mbi vdekjen makabre të vëllait, Aleksander Xhaferaj tha përhetuesit se më 24 maj 2021, në shtëpinë e tij bashkë me Fridmanin, kishte shkuar dhe një person me emrin Kristi Bixheku. Sipas tij, Bixheku drejtonte një automjet Mercedes-Benz me ngjyrë të zezë. Ai tregon se Bixheku kishte marrë atë dhe të vëllain dhe kishin shkuar në Elbasan, ku ishin takuar me Lulzim Arapin. Fridmani me Kristi Bixhekun, sipas tij u nisën drejt Korçës, pasi vllai do të shkonte për në Greqi. Venduari drejtësis Artan Tafani tregoi për hetuesit se Laert Haxhiu e vrau Fridmanin pasi kishte frikë se mos e tradhtonte. Laerti dyshonte se Fridmani e kishte tradhtuar dhe i kërkonte llogari. Fridmani e kishte marrë atë nga burgu dhe e kishte kërcënuar që të ndërhynte për t'u liruar. Para se ta vrisnim e kemi dhunuar në mënyrë barbare. Ai e kuptoi që do ta vrisnim. Ai përpiqej të shpëtonte, por nuk kishte mundësi, pasi e mbanin nga krahët. Lutej e përgjëroi, por e qellua me plumb në kokë. Trupin e lidhëm dhe e transportuam me makinë dhe e hodhëm në rezervuar. Por krimet e bandës së Laert Haxhiut nuk u ndalën këtu. Ato ishin vetëm në fillimet e tyre. Brenda kalendarit të vitit 2021, grupi kreu dhe një tjetër vrasje. Të herë, viktima ishte Albi Bashaliu. Më datë 27 dhjetor 2021, rreth orës 8:30, është njoftuar Drejtoria Vendore e Policisë Elbasanse në fshatin Gjoçaj të bashkisë Peqin, pranë lokalit të shtetasit Sami Bashaliu, është vrarë nga dy persona të paidentifikuar. Shtetasi Albi Mustafa Bashaliu, i datëlindjes 4 maj 1989, banues në këtë fshat. Nga veprimet hetimore të kryera në vendngjarje ka rezultuar se në këtë datë shtetasi Albi Bashaliu ka shkuar i vetëm me automjetin e tij të markës Volkswagen me targa DR1074F. Për të lokali i shtetasit Sami Bashaliu të ndodhur në fshatin Gjoçaj, bashkia Peqin. Sipas dinamikës së ndërtuar të ngjarjes, Albi Bashaliu u qellua sa po parkoi makinën pranë lokalit të afërmit të tij, nga dy autor, të cilët mbanin maska anti-Covid. Sapo shtetasi Albi Bashaliu ka zbritur nga mjeti i tij, atij është afruar një shtetas i cili ka patur të vendosur një mask Covid dhe ka qelluar disa herë me armë zjarri pistolet, duke shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Personi që e ka qelluar ka zbritur nga një automjet tip Audi A5 i cili ndodhej i parkuar pranë lokalit dhe ishte bashkë me një shtetas tjetër. Pas ngjarjes së dy këta persona kanë ndjekur në vendngjarje mjetin e tyre dhe pasi i kanë marrë çelësat e mjetit të markës Volkswagen me targa DR1074F, në përdorim të shtetasit Albi Bashaliu, dhe janë larguar menjëherë nga vendi i ngjarjes me shpejtësi. Pra sipas policisë, autorët u larguan nga vendi i krimit me makinën e viktimës. Sipas rrëfimit edhe këtë herë Artan Tafani, edhe Albi Bashaliu u vra nga grupi Laert Haxhiut, si shenjë akmarrje për një vrasje që vllai i tij kishte kryer. Albi Bashaliu dyshohet se është vrarë për motive gjakmarrje, pasi vllai i tij Leonard Bashaliu kishte vrarë Ulber Xhahysën mëngjesin e 8 qershorit. I penduari Artan Tafani tha se Laerti mori 50.000 euro për vrasjen, paratë e dorëzoi Ilir Lamberti. Ai kishte lidhje me Xhahysët. Vrasjen e kam kryer unë me urdhër të Laert Haxhiut. Por Laert Haxhiu kishte nisur të spastronte kundërshtarët e tij dhe jashtë Shqipërisë. Aty ku mendohet se ka kryer dy vrasje. Sipas drejtorit të policisë së shtetit Mohamed Rumbullaku, vrasja e parë dokumentuar tashmë nga Laert Haxhiu në Greqi është ajo e Lulzim Qorrit, i cili u ekzekutua në një atentat mafioz më 12 dhjetor 2018, teksa po pinte kafe në një lokal pranë sheshit Omonia në Athinë. Lulzim Qorri u vra nga dy personat armatosur që lëvizën me motociklet, të cilët ju afruan shënjestrës së tyre dhe qelluan pamëshirë në drejtim të tij, nërsa u larguan duke mos lënë pas asnjë gjurmë që të mund të identifikonte. Një tjetër vrasje në Greqi për të cilën akuzohet është më Laert Haxhiu dhe grupi i tij është edhe ajo Edikens Halidi, i cili dhe kjo u vra teksa qëndronte në një lokal në kryeqytetin grek Athinë. Më datë 3 tetor 2021, Halidi u qellua nga një burr i maskuar, i cili ju afrua pronarit në këmbë që ishte jashtë kafenes dhe po bisedonte me klientët.
Sipas medjave greke, Halili ishte një emër i njohur për autoritetet, pasi ishte me precedent të mëparshëm penal, dhe dyshohet se vrasja ndodhi për darje e sapesh. I penduari Tafani ju tha hetuesve se Laerti organizoi vrasjen e tyre, pasi ishin përplasur për drogën në Rotterdam. Gjithashtu nga hetimet e kryer, janë siguruar indicë dhe dyshime të arsyeshme se shtetës Lart Agjiu është organizator dhe porositur i dy vrasjeve të kryer në Athinë, konkretisht vrasjen e shtetësit Gruzim Qorr, e ndodhur në dhjetor të vitit 2018 në Athinë. Vrasjen e shtetësit Dikens Halimi, e ndodhur në tetor të vitit 2021 në Athinë. Të dhënat siguruara do t'i komunikohen autoritetet policore greke brenda ditës së sotme. Por historiku kriminal i Laert Agjiut nuk u mbyll me këtë vrasje. Artan Tafani, dikur njeriu i tij, por që sot ka vendosur ta fundos me rrëfimet e tij tronditëse mbi krimet e bandës, ka folur ndërkohë dhe për vrasje të tjera. Dhe po kështu, dhe për DNA-n që ai ka mbi linjat e trafikut kokainës nga Amerika Latine drejt Shqipërisë, ku është i përfshirë 31 vjeçari Laert Agjiu. I riu që mban mbi supe një mal me krime, për të cilat ka ardhur koha dhe ai të rrëpehet para drejtësisë. Jemi rikthyer live në emisionin Në Shënjestër. Glidona, a mund të më thuash nëse ka informacion prokuroria se si Artan Tafani u rekrutua nga banda e Laert Agjiu dhe nga vetë kryu i bandës për ta bërë pjesë të tij dhe për të kryer krime në emër të tij? Atëherë, sipas gjithë deklarimeve që ai ka dhënë edhe përballë dëgjuesve ka shpjeguar të gjitha ngjarjet që ka qenë pjesë, momentet e para sipas tij Laert Agjiu ka ofruar shumë ndihmë monetare, duke qenë se ai sa kishte dalë në burgut dhe e kishte pak të vështirë të përshtatet me shoqërinë për shkak edhe të ngjarjeve ku ishte përfshirë më herët. Shifrat monetare që ai ka dhënë sipas tij varionin nga 1000 më pas 2000 euro dhe në fund ajo që intrigoi më shumë Artan Tafani dhe shty ishte fort pjesë e grupit të Laert Agjiut ishte hakmarrja për vdekjen e Tjatit, të cilin ai për vrasjen e Tjatit apo jo. Po, për vrasjen e babait të tij, vrarë nga banda Aldo Bares. Në për këtë arsye ai kishte një lloj motivi më të fort për t'u bashkuar grupit të Laert Agjiut, i cili siç e dimë ka nisur pikërisht sagën e vrasjeve për të hakmarr kundërit bandës Aldo Bares për krimet që kishte kryer në Lushnjë dhe ky ka qenë edhe momenti i para kur Artan Tafani është rekrutuar dhe më pas është bërë pjesë në grupit e Laert Agjiut, ku ka nisur të gjithë mekanizmin, bashkëpunimin, deri në çuarën e vrasjeve të ndodhura në përgjithsisht në zonën e Elbasanit, Peqinit, por gjithashtu edhe vjedhjen e automjeteve, shpërtimet me eksploziv, krim kushtesh për të kryer vrasje dhe ngjarjet e tjera të cilat janë duke hetuar mbas të deklarimeve të tij. Lidhona, ka patur një diskutim dhe gazetarët janë ndarë në dy pjesë, nëse mund ta themi kështu, që rrëfimet e të penduarit Artan Tafani nuk duhet të besohen sepse ai është përdorues i lëndëve narkotike, ka folur nën efektin e lëndëve narkotike tjera me radhë. Përse prokurorët e besuan, pra prokurorët e Elbasanit dhe në rastin konkret është janë tre prokurorë përfshirë dhe drejtuesin e këtij institucioni e besuan për këto katër vrasje për cilët kanë bërë goditjen, për disa shpërthime me eksploziv, grabitje me armë, por po ashtu edhe për dy ngjarje në Greqi, të cilat sikurse tha zoti Rumbullaku do t'i komunikohen të dhënat palës greke. Për të qenë të paktën Artan Tafani në deklarimet e tij, për të qenë edhe të sinqertë dhe transparent me opinionin publik, edhe në pamje se ai ka qenë i shpallur në kërkim për vrasjen e Semakut, një ndryshi si kinezi, që në momentet e para nga ana e prokurorisë së Elbasanit, për vetë faktin se në pamje të kamerave të sigurisë në lokalin e Lushnjës, dhe që është ky personi fundit i cili e ka marrë nga qyteti i Lushnjës, më pas është një pikë karburanti në afërsitë të Peqinit, pra rreth 3 kilometra në mos gaboj me distancën në afërsitë të vendit të ngjarjes, se po ashtu janë filmuar së bashku, është kamera cile ka filmuar automjeti me cilin kanë lëvizur nga Lushnja në Peqin dhe drejt vendit ku kanë kryer dhe ekzekutimi është po ashtu i Artan Tafanit dhe deklarimet e tij janë marrë të besueshme. Të lutem, kam një informacion, regjia ju lutem, ka probleme me zërin, nëse është e mundur ta shihni pak, kërkoj ndjes se për publikun po më shkruajnë që ka një problematik. Gjithë ato të vjojnë, do përthonë, qëfar ka ndodhur konkretisht, përputhen faktet me ato qëfar ka ndodhur në realitet, pra këtë më shpjego sepse ka shumë konfuzion, tentativa për ta zhbërë dëshmin e penduarit, ne dim shumë ndër vite që shumë penduar e kanë humbur statusin më vonë, për shkak se kanë thënë gjëra të pavërteta, por në rastin konkret për sebe se një duhet. Deri në këtë fazë që jemi këtë... Për 16 krimet të cilat pretendon prokuroria Elbasanit që janë zbardhë me styre 6 vrasje për 2 të Greqisë, Elbasani nuk ka ngritur akuzat zyrtare sepse ka referuar informacionet dhe drejt shtetit grek për të vijuar ata më pas hetimet. Në rastin konkret janë të besueshme sepse të gjitha thënjet e Artan Tafanit përkojnë
me proces verbalet dhe me gjitha ngjarjet që kanë ndodhur. Pra në rastin e Semakut, ai pret e thotë që e kam qelluar me dy pluma pas shpinë, më pas e kam qelluar në kokë, ndërkohë që edhe në bazë të raportit mjeko-ligjor në të gjitha aktyrën e vendeve të ngjarjes, mënyrën se si janë kryer shpërtimet si është vendosur gjithë gjëja, pa diskutim që përputhen katër sipërish dhe për këtë arsye është i besueshëm deri në këtë fazë. Pastaj për fazën tjetër do shohim se si do shkojë. Eni, do të ndalemi pak gjatë tek dy prokuroret, zonja Musa Belliu dhe zonja Selimi, e cilat tashmë në shkallën e parë të vettingut kanë ngecur në atë rrjetën e kontrollit të pasurisë tjera me radh. Përse pati një plan sipas penduarit për t'i ekzekutuar ato sepse sipas rrëfimeve të tij Lart Haxhiu pretendonte se ata po bëheshin pengesë që t'ia hidhte drejtësisë. Përse sipas jut dhe sipas atyre informacioneve që ju dispononi, nuk e dërgoi deri në fund planin Lart Haxhiu, ndërkohë që i penduari e përshkruan atë si njëri i vrasës gjak ftohtë, që nëse thoshte diçka e dërgonte deri në fund, pra nëse merrte një zotim, i shkonte deri në fund dhe nuk ndalet. Përse në rastin konkret nuk i goditi dy prokuroret? Duhet kemi parasysh diçka, Klodi, që Lart Haxhiu nuk kishte ndonjë gjë të madhe për të humbur. Në kuptimin që, duke qenë që kishte një procedim penal nga SPAKU për ato që njihet si masakra e Lushnjës, se priste bugimi i përjetshëm, dy krahët e tij djathtë apo ata të cilët akuzohen që kanë marrë pjesë në këtë ngjarje të rënd, Anterio Kaloshi dhe Urgez Bilbili, janë dënuar me bugim të përjetshëm. Patjetër që e kishin bërë Lart Haxhiun, le të themi, të gjindosur në raport me drejtsinë që kishte mbi shpinë për këtë ngjarje. Pra, prej vitit 2016 i përndjekur nga drejtësia, pra i shpallur në kërkime të tjera me radhë, ai besoi unë që është tërhequr në momentet e fundit vetëm për shkakun që në rast se do t'i hynte edhe kësaj loje, pra një ngjarje tetërën ku do të guxonte të ngrinte dorën kundër një prokurore të nivelit më të lartë, siç është ajo e SPAKU-t, pra Doloreza Musa Belliu, apo dhe prokurore së Lushnjës, ish prokurore së Lushnjës, megjithëse e gëzon ende statusin e magjistratës zonja Selimi, do t'i hynte një tjetër vallje, po themi, dhe ekstradimi i tij nga Greqia në rast se do zbulohej, do të ishte një formalitet, besoj, për sa kohë që do të ishim në këtë histori. Nuk po them që ky mosbërja e kësaj ngjarje ka një shpresë ai të mos ekstradohet drejt Shqipërisë. Këtë dua ta ndajmë bashkë. Lart Haxhiu pretendon se është përndjekur, por nga ana tjetër drejtësia shqiptare, pra prokuroria pretendon se ka prova që ai është organizatori i masakrës së Lushnjës, ka një dënim të formës së prerë me 18 vite bugim për një tjetër ngjarje në Lushnjë. Ka gjithashtu dyshime për përfshirjen në krime të rënda. Pra, ishte një krye grupi kriminal që mendonte se drejtësia mund ta blinte dhe mund ta kishte në favorin e tij në çdo moment, sepse të thuash përndjekje do thotë sikur ai është një rri pafajshëm edhe drejtësia po i binte në një farë mënyrë në qafë të tjera me radhë. Mos harrojmë, ti kemi parasysh që lidhur me këtë pretendim të tij, familjarët e tij kanë përfituar azil në një shtet tjetër të Bashkimit Evropian, pikërisht për shkak të përndjekjes, po themi, apo kanosjes apo rrezikimit të jetës së familjes së tij për shkak të historive të vjetra të përplasjeve së bandave në Lushnjë. Ajo çfarë e bën këtë histori më shqetësuese, Klodi, është fakti që Artan Tafani ka rëfyer që Lart Haxhiu disponon të informacione të sakta mbi lëvizjet e prokurores së SPAKU Doloreza Musa Belliu. Dhe pyetjet që shtrohen në këtë rast, dhe unë besoj që shpresojmë që të shkojë deri në fund hetimit, është se nga kush i ka siguruar këto informacione Lart Haxhiu? Kush e ka ndihmuar atë për t'i dhënë informacione të sakta mbi bashkëshortin e prokurores, lëvizjet që ajo kryente, fëmijët apo sipas rrëfimit marketin që frekuentonte? Pra janë shumë pikë pyetje në këtë ngjarje të rëndë që unë besoj që shtetin tonë e ka gjetur të papërgatitur. Pra, shërbimet inteligjente, policinë e shtetit. Po pra, po themi që nëse Lart Haxhiu do të shkonte deri në fund, larg qoftë do të kishin viktima në radhët e drejtësisë. Dhe historikun Shqipëri ka treguar që krimi guxon dhe ngren dorën kundër. Jo vetëm Shqipëri, kemi raste në Itali, Falcone dhe Borsellino, më pas aty nisi në farë mënyrë, ato janë simboli luftës kundër krimit organizuar, po ne urojmë mos shkojmë deri aty. A keni informacion nëse prokuroria ka një hetim lidhur me persona të dyshuar që janë gjendur pranë prokurore, sepse nga mënyra se si rrëfeni penduari duket sikur një person pranë saj, pra kur them pranë saj, një person i cili ka patur dieni për lëvizjet e ka tradhtuar në një farë mënyrë dhe ka dhënë detaje mbi banesën, mbi lëvizjet e tjera. Besoj që po, edhe ditën e sotme, drejtuesi i prokurorisë Elbasanit ka qenë i pranishëm në prokurorinë e posaçme, në një takim i cili ka zgjatur relativisht në kohë. Ndoshta është diskutuar edhe për këtë pjesë, ndoshta Artan Tafani mund të ketë rrëfyer edhe për detaje të tjera lidhur edhe në këtë drejtim, sepse nuk e di nëse
Organi proceduës të rasti ka sekuestruar materialet të cilat ka rëfyer i venduari, pra fotot, informacionet tjera në mënyrën se si janë komunikuar. Si pas raportimeve Artan Tafani ka rëfyer edhe për kodet Sky, të cilat përdor të grupi i Lajërta Gjiut dhe konkretisht 31 vjeçari i cili akuzohet si drejtues i këtij grupi kriminal, i cili besoj do të jetë një procedim tjetër me vete kur të vinë në SPAK, pasi mund të hapë sapë të tjera lidhur me aktivitetin përkras vrasjeve të këtij grupi kriminal në fushën e trafikimit të lëndëve narkotike. Patjetër që kjo dosje Klodi e cila me shumë gjasa do të vinë në SPAK, duhet ketë edhe një hetim për të parë realisht nëse ka patur të interesuar qoftë, jo brenda SPAK-ut, por rreth sistemit drejtësisë të aktorëve të ndryshëm, për të patur dhe për të krijuar një ndjenjë frike në radhë, sepse po të ndodhte ai atentat, ndaj një qoftë edhe ish prokurorës Selimi, qoftë edhe prokurorës në detyrë Doloreza Musabelliu, patjetër që sistemi i drejtësisë Shqipërisë do të merrte një goditje shumë të madhe dhe do të ishte një mesazh për të gjithë funksionarët e tjerë të drejtësisë. Patjetër, se prandaj ka patur unë jo pa qëllimi lexova reagimet që kanë ardhur nga ambasada amerikane në Tiranë, nga zyra bashkimit të nga zyra e BE-s dhe gjithashtu edhe ambasada e Mbretërisë Bashkuar ka shprehur shqetësim lidhur me kërcënimet ndaj hetuesve dhe sigurisht kërkon që kjo ngjarje të hetohet dhe në këtë aspekt i ka shqetësuar të gjithë. Pyetja është për të dy se më pas do të kalojmë në publicitet. Përse Lajërta Gjiu e vrau kushërinë e tij të largët, por një herazi edhe një prej anëtarëve të besuar të grupit të tij kriminal Fritman Gjaferaj. Kjo ngjarje në listën e ngjarjeve të listuara nga prokuroria dhe policia është pikërisht ajo që tregon më shumë mendoj unë për personalitetin dhe në çfarë individi ishte kthyer Lajërta Gjiu. Fakti që ai ka ekzekutuar në një lloj mënyre makabitet, po themi pra duke hedhur trupin liçen kushërinë e tij, ka dashur të tregoj edhe të përcjell një mesazh edhe brenda radhëve të grupit të tij të strukturuar kriminal, sepse drejt kësaj të akuzat të shkohet, për të thënë që në rast se vetëm e mendoni, apo shprejeni që mund të më sfidoni, apo të më shisni në një lloj mënyre, do të keni të gjithë të njëjtin fat. Dhe pikërisht, kjo është ajo ngjarje që tregon se në deri çfarë niveli mund të arrinte Lajërta Gjiu. Lidona, a mendoni që kjo ngjarje ku ka marrë pjesë edhe Artan Tafani, i cili thot ndër të tjera që Fritman Gjaferaj në është lutur dhe përgjëruar të mos e vrisnim, por në fund ne torturuam pasi e vra me lidhë me tira me radhë një mënyrë të tmeshme dhe makabre, një farë mënyrë e bindja të pendohe, sepse kjo ishte vetëmja mënyrë për shpëtuar hakmarjes e Lajërta Gjiut? Për pos asaj frikës nga Lajërta Gjiu, cilën ai e kishte injektuar të gjithë antarët e grupit të tij, momentin që ai ekzekuton në atë lloj mënyre, në atë lloj makabriteti, me atë lloj ashpërsie, një nga njerëzit të cilët e kishte të afërm të tij, vetëm pse kishin pasur përplasje dhe kishte thënë që duhet më nxjerrësh nga burgu, sepse në rast të kundërt unë do të bashkëpunoj me autoritetet, normalisht që Artan Tafani, për pos frikës që kishte nga ana Lajërta Gjiut, kishte edhe faktin tjetër që u vu përballë provave dhe fakteve nga ana e prokurorëve të Elbasanit me pamje filmike dhe gjithashtu në një farë mënyrë u ndjej presionuar nga ana autoriteteve të drejtësisë pa diskutim që u ofrua dhe mbrojtja dhe mbështetje nga prokurorët e Elbasanit, nga punonjësit e policisë në mënyrë që ai të vazhdonte të rrëfente, të tregonte krimet ku ka qenë i përfshirë në mënyrë të drejtpërdrejtë, por edhe për ngjarje të tjera të cilat ai ka pasur informacione, po ka dëgjuar nga ana e Lajërta Gjiut. Kanë qenë dy arsye prandaj unë, të cilat e kanë çuar Artan Tafanin. Spari për pos frikës që mund të ekzekutohej, ka qenë edhe fakti që është gjendur përballë provave dhe fakteve, ishin pamjet filmike të cilat rrezikonte burgimin e përjetshëm, dhe për këtë arsye ai ka dashur ka bashkëpunuar me autoritetet, është gjendur përballë një situate të vështirë, ku në këtë rast ka zgjedhur të shërbejë në një farë mënyrë, nëse mund ta quaj kështu, të bëjë një të mirë drejtësisë dhe të ngrihen dhe të zbardhen gjithë këto ngjarje të rënda kriminale. Shkojmë në pak minuta publicitet dhe do të kthehemi më pas të flasim edhe për krime të tjera që mendohet dhe thuhet se ka rrëfyer i penduar i drejtësisë dhe çfarë do të nxjerrin hetimet në lidhje me këtë ngjarje. Jemi rikthyer live në misionin në Shënjestër dhe po vijojmë të flasim për rrëfimet e të penduarit të drejtësisë Artan Tafani. Është e vërtet Ferati e një që me emër tashmë se Ferat sikur nuk shkon që Tafani ka rrëfyer të tjera ngjarje, ka rrëfyer për disa linja të trafikut të drogave të forta dhe si po ecin hetimet në këtë drejtim. Po, në fakt që për vitin 2016
kur Larta Gjiu u shpall në kërkim, për herën e fundit, sepse në voglinë e tij ka qenë i arrestuar edhe për ngjarje të tjera, ai është vendosur drejt Greqisë. Relativisht në këtë kohë të gjatë ku ai ka jetuar atje, megjithëse nga rrëfimi i Artan Tafanit del që i pashqetësuar Larta Gjiu duke shfrytzuar ndoshta kufijën e gjelbër për vinte shpesh në Shqipëri. Unë thash, ai ka rrëfyer edhe për aplikacione të enkriptuara, të cilat ka përdorur Larta Gjiu dhe personazhe të tjera të përfshira në rrjetin ndërkombëtar të trafikut të lëndëve narkotike, ndoshta individ të cilët. A është arsyeja për flasje për trafikun e drogës, dyshimi ose motivi për vrasjet në shtetin grek? Patjetër, nisur edhe nga eksperjenca nga e kaluara e viktimave të cilët kanë rënë prej agresioneve apo sulmeve me armë në Athinë, autoritetet lokale atje të paktën kësaj piste i kanë mëshuar më shumë lidhur me hetimin e ngjarjeve, dhe patjetër që mendohet që Larta Gjiu, në bazë edhe dëshmisë së Tafanit, një pjesë të mirë të aktivitetit të tij në shtetin grek ka patur edhe me trafikimin e lëndëve narkotike kryesisht nga Amerika Latine, por kjo do të kemi parasysh Klodi që do të jetë një pjesë tjetër e këtij procedimi penal, që me shumë gjasa do të vijë në prokurorinë e posaçme. Ndoshta nuk e di nëse dëshmitari i penduar i drejtësisë të rast mund të ketë informacionet e sakta lidhur edhe me kodet të cilat më pas duhen kryer lidhur porositë drejt autoriteteve franceze për zbërthyer edhe këto komunikime. Por për sa kohë që Sky ka qenë i shtrirë në hierarkinë apo në bandat apo grupet kriminale shqiptare, patjetër që edhe në këtë rast mund të jetë përdorur nga Larta Gjiu dhe të besuarit e tij. Dhe diçka të shkurtër për të mos e marrë kohë ditonës, ajo çfarë bën përshtypje tjetër lidhur me emrin e të ashtequajtëve të bandës armatosur të Larta Gjiu është fakti që disa prej individëve të arrestuar apo shpallur në kërkim, policia e shtetit nuk ka patur evidenca lidhur me përfshirjen e tyre në ngjarje kriminale. Që në gjykimin tim është e papranueshme që individ të tillë, të cilët janë nga qytete ndryshme të vendit, të implikohen në krime kaq të rënda dhe policia mos ketë informacione, mos i ketë patur të dyshuar, mos i ketë patur në skedarët e tyre, apo të mos i ketë patur në rrjetën e asaj që parapëlqen të thuhet nga uniformat blu inteligjenca informative. Lidhuna do ta mbyllim së bashku sepse në pjesën e dytë sikur se thash do të shkojmë në atë çfarë ndodhi ngjarjen e rënd në veri të Kosovës. Larta Gjiu është i arrestuar në shtetin grek, është duke bërë një betejë të fortë me drejtësinë atje për të mos u ekstraduar, duke ngritur pretendimet e tij. Çfarë informacione shkeni? Mendoni se ai do të ekstradohet në vendin ton dhe të përballet me drejtësinë këtu edhe për shkak të këtyre të dhënave të reja që kanë dalë dhe akuzave të reja që janë ngritur mbi supet e tij? Pa diskutim që mendoj të paktën, nisur edhe nga historiku i ekstradimeve nga shteti grek, ne kemi pasur dhe raste të tjera për ngjarje të rënda, persona të akuzuar për vrasje me prova dhe fakte, dhe nga ana e drejtësisë greke është refuzuar ekstradimi i tyre, sepse janë gjetur artifice siç është ajo e çështjeve edhe përplasjeve minoritare, apo nga ana tjetër, Larta Gjiu të paktën shkalla e parë gjykatës në Janin e refuzoi ekstradimin, për shkak se sipas tij i rrezikohet jeta nga përplasja dhe nga banda Aldo Bares, ku duhet theksuar që Aldo Bare është në burg dhe Larta Gjiu ka përdorur këtë gjë si një argument dhe është pranuar nga ana e gjykatës shkallës së parë në Janin. Të shohim se si do shkojë çështja në apel, por unë mendoj që është bërë më e vështirë ekstradimi i Larta Gjiut, nisë edhe nga fakti që tashmë kemi edhe dy vrasje të tjera në Athinë, ku ky i penduar i drejtësisë ka dhënë informacione dhe nëse në rast se autoritetet greke do arrin të ngrenë akuzë zyrtare për Larta Gjiun si person i cili ka organizuar ose ka porositur ekzekutimin e tyre, ose në rast se tjetër që mund të ketë marrë pjesë në mënyrë të drejtë për drejtë në ekzekutimin e tyre, mendoj që autoriteteve greke do ju leverdis që ai të kryej dënimin në shtetin grek dhe të mos ekstradohet për krimet e kryera atje, dhe të mos ekstradohet për shkak se bëhet fjalë për dy vrasje, rrezikon dënimin. Pa diskutim që rrezikon burgimin e përjetshëm, por megjithatë autoritetet shqiptare mendoj që duhet luftojnë këtu për ta ekstraduar për shkak edhe të krimeve shumë të rënda për të cilat ai dyshohet. Patjetër që tashmë debati ka nisur ndoshta edhe për shkak të një tjetër çështje që kanë tensionuar situatën mes Athinës zyrtare dhe Tiranës zyrtare, çështja e Fredi Belerit, pa diskutim që ndoshta mund të jetë edhe kjo një nga artificat ku nga ana e drejtësisë greke apo Athinës zyrtare mund të shtrohet dhe një formë presioni ndaj drejtësisë shqiptare për sa i përket kësaj çështje dhe nuk kemi një situatë favorshme në këtë rast, mendoj unë, sa i takon ekstradimit të Larta Gjiut, sepse më parë që
Athina zyrtare ka pasur reagime të ashpra për sa i përket çështjes së Belerit dhe ndoshta edhe kjo mund të vërë në një lloj presioni dhe trysnie drejtsinë greke për të mos e ekstraduar Laert Haxhiun. Do të jetë një humbje shumë e madhe për drejtsinë shqiptare nëse ai nuk do të vijë sepse ai do dënohet në Shqipëri, por nuk do të jetë në burg ashtu siç janë gjithë personat e tjerë për gjithë ngjarjet e rënda dhe makarave që ka kryer. Faleminderit Glidona Daci për kontributin në Shënjestër. Faleminderit Eni Ferrati, sikur si u thash të nderuar miq, kjo ishte pjesa e parë e misionit në Shënjestër. Në pjesën e dytë ne kemi rindërtuar të gjithë ngjarjen e rëndë që ndodhi në veri të Kosovës. Mëngjesin e 24 shtatorit në fshatin Banjs ku ekzekutua reshteri policisë Afrim Bunjaku nga një grup i dyshuar terroristës serb më në krye Milan Radojqić ishë nën kryetari i listës serbe. Ajo që farë ndodhi më pas është se policia i rrethoi terroristët në manastirin e Banjskës dhe gjatë përplasjes me armë humbën, ekzekutoi tre prej tyre, por edhe të tjerë u plagosën. Milan Radojqić u ndalua fillimisht në Serbi dhe më pas u la i lirë pas këtyre ngjarjeve. Kosova ngre gishtin e akuzës ndaj Serbisë edhe pse Radojqić është përpjekur të thotë se veproi i vetëm, por fakti që në manastirin e Banjskës, por edhe në zonën përreth u gjetën armë të ushtrisë serbe, e po ashtu janë siguruar sipas policisë së Kosovës dhe të dhëna të tjera të qarta sipas saj prapa këtij sulmi terrorist që kishte si qëllim aneksimin e veriut të Kosovës është Aleksandar Vučić. Emisioni në Shënjestër e ka rindërtuar të gjithë ngjarjen, është rikthyer në fshatin Banjsk, ka folur me ekspertë atje si dhe ka marrë dëshmin ose rrëfimin e ndjerë dhe të trisht të Arbenita Bunjakut, vajzës Afrim Bunjakut i cili humbi jetën në mbrojtje të Adheut. Nuk mundem me umsu e me pranu humbjen e babës dhe nuk do të mësohem mbase edhe për gjithë jetën, por jam krenare sepse a i dha jetën për të mbrojtur Adheun. E unë do të ndjek rrugën që a im kalon amanet të bëhem një njëri i drejtësis e të bëj drejtësi për vendin tim, Kosovën, dhe uroj që baba im të jetë dëshmori fundit që humbet jetën për Kosovën e lirë dhe të pavarur, thot Arbenita Bunjaku. Ndjeki materialin e emisionit në Shënjestër. Në familjen Bunjaku, në fshatin Samardreç të Vushtris, dy herë të mortit janë ende të hapura. Zia këtu nuk është e zakonshme, por e përzier dhe me një farë krenarie, edhe pse për familjen e dëshmorit më të ri të Kosovës, reshterit policis, Afrim Bunjaku, i cili humbi jetën mëngjesin pa u zgjuar 24 shtatori, në përplasjen me armë një grup të dyshuar terroristësh serb, jeta pa të nuk do t'jetë më e njëjtë në vazhdim. Ashtu si edhe për Arbenitën, vajzën e tij të vetme dhe dy djemt, të cilët ndërsa prisnin që baba i tyre të kthehej nga shërbimi në postën e zveçanit, u zgjuan të tronditur nga lajmi i hidhur i humbjes së jetës së njeriu të tyre të dashur. Arbenita, në sytë e së cilës nuk janë tharë ende lotët e dhimbjes së humbjes së babait, thot për emisionin në Shënjestër se lajmin për humbjen e njeriu të cilin e cilësonte si krenarinë e saj, e mësoi nga tezja e saj. Dhe ende dhe sot, nuk mundet pajtohet dot me faktin që ai nuk ndodhet më pranë tyre. Faktikisht kam qenë duke punuar, si çdo ditë, babai im i ndjer ka shkuar në 5 mbrëmjes në punë, dhe deri në 5 mëngjes siç ka pasur çdo herë. Në momentin e parë, tezja më tha veç babi është smut, e kam plagos. Thash nuk është e vërtit. Thash babi jam është mirë. Edhe qaj qante tizja ime, amon e kuptova që diçka nuk është plagos ose diçka tjetër. Ta normal kam bërtit, kam qajt, kam mendu që si andër. Dhe fatë kësisht, baba jutë ka ndru jetë. Reshteri policisë e Kosovës, Afrim Bunjaku, kishte një karrierë të gjatë prej më shumë se dy dekadash në shërbim të rendit dhe sigurisë në shtetin e cilësuar me moshën më të re në Evropë. Por, që nga pavarësia në vitin 2008, është përballur shpesh me kërcënime që vinë kohë pas kohë nga Serbia, që vazhdon të praktikoj politika hegemoniste ndaj Kosovës dhe krijuar trazira në përmjet edhe grupeve ekstremiste që mbajnë të trazuar veriun e vendit. Afrim Bunjaku,
ishte transferuar në postën policore të Zveçanit, një komunë me shumicë serbe në veri të vendit. Pikrisht, pas tërheqjes masive që policët me komsi serbe kishin kryer nga aty disa muaj më parë, të urdhëruar nga Beogradi zyrtar. Ashtu si edhe atë pas dreke, të datës 23 shtator, kur ai u nis në krye të detyrës, pa e ditur se ky do të ishte udhëtimi i tij i fundit në rrobën e zyrtarit të policisë së Republikës së Kosovës. Babai im ka punuar 22 vite në polici e Republikës së Kosovës. Ka qenë shumë i përkushtuar në policinë e Republikës së Kosovës, e ka bërë më vullnet. Asnjëherë babai im s'ka thonë, po pritoj me shku që ditë me punu. Po shpresoj me kalimin e kohës sa marr veten, sepse jam shtylla e shtëpisë tani, jam vajza më e madhe e familjes. Dhe ndohet patjetër më vështet nanën dhe dy vëllezërit e mi. Në familjen Bunjaku kjo është humbja e dytë më e madhe në këto vite. Më herët kjo familje kishte humbur në një aksident një nga fëmijët e saj. Por kur ata nuk do të besonin, se pas përfundimit të luftës, dëshmori i radhë si një agresioni të frymzuar nga shovinizmi serb, do t'ishte krye familjari dhe babai i tyre. Babai në tim të flasësh është shumë pak, së mund është ta përshkrush me fjallë, qëherë babai i kam pasur. Gjithmonë i kam thonë, abe, ishala, unë vdes për atije. Gjithmonë me thoshte, nuk kam afshtirë se me prietu vdekin e vlogë, dhe më zduja ashtu, gjithmonë. Se baba jemi ndjerë po ashtu, kam bërë edhe një djallë para 10 vite në aksident, ama qatë shumë që e kam dashur babai në tim, shumë e vështirë u kanë që unë me akceptu, që kom e vdek a i nëj ditë. Por si erdi përplasja me armë, midis policisë Kosovës edhe grupit të lokalizuar terrorist serb, të dielën e 24 shtatorit të 2023, pa u zbardhur dita, në fshatin Banjsk të Zveçanit. Kush po kujdeset që kjo zonë veri të vendit të jetë gjithmonë e tensionuar, dhe cilat janë qëllimet e vërteta të Beogradit? Dhe pse Banjska u kthye në një banjë gjaku, që të razoj dhe rangjet më të larta të diplomacis në Europë dhe SBA, të cilat, ndërkohë po kujdese në një dialog të gjatë dhe të vështirë negocimi që Kosova dhe Serbia të gjenë në mos paqen e përjeqme, të pak të ngjuën e përbashkët për tjetuar në fqinësi të mirë. Gjithë shka duket, se nisë në orën 02:34 minuta të mëngjesit të datës 24 shtator, momenti kur policia u njoftua se mbi këtë urë në hyrje të fshatit Banjsk, ishte ngritur një blokadë. Pikrisht, nga këta dy kamion pa targa, të anuar edhe sot në anë të rrugës, të mbetur këtu, që nga i mëngjesi errët, që u përdorën për të blokuar urën nga ku askush nuk mund të lëviste më për tej. Me njerë pas i morën informacionin, një patrulle postës e policisë së Zveçanit, me styre në Dafrin Bunjaku, u nisën të verifikoni situatën. Por me të mbritur në hyrje të fshatit, si qikohet edhe nga këto pamje të publikuara më pas nga policia e Kosovës, pamje të cilat u siguruan nga dronët e kapur të agresorve. Patrulla e policisë u sulmua me eksploziv, për të gjendur më pas në nëmbreshërinë e armëve. Gjurmë të sulmit me armë, që sot janë të dukshme si kurse dalohet, edhe në xhamat e kësaj ndërtese në cep të urës. Plumbat që do t'i merrnin në jetën rreshterit të policisë Afrim Bunjaku, ndërsa një punonjës tjetër policie mbeti i plagosur në gjoks. Gjatë realizimit të detyrave policore, sot rreth orës 2:34 minuta në Mitrovicë Veri, njësia për ndërhyrje të shpejtë e policisë kufitare ka vërejtur se në hyrje të fshatit Banjsk, në urë janë vendosur 2 mjetet të rënda kamion pa targa dhe hyrja në këtë fshat për mesurës nuk mund të bëhet pasi e njëjta është bllokuar. Njësitë e rendit të stacionit policor Zveçan, pas pranimit të informacionit, janë përgjigjur rastit dhe anisur me 3 njësi në drejtim të lokacionit dhe posa kanë mbërritur në afërsi të vendit ku është raportuar blokada, njësitë policore kanë hasur në rezistencë, ku nga disa pozicione të ndryshme janë gjuajtur me arsenal armësh të zjarrit, përfshirë këtu edhe me granata dore dhe zoll, ku si pasojë gjuajtjeve janë qelluar me armë zjarri 2 zyrtar policor. Pas ulmit të parë me eksploziv dhe armë zjarri ndaj patrullës policisë, dhe mbritjes aty të përforcimeve policore, grupi agresor u pa të tërhiqej brenda manastirit të Banjskës. Me të zbardhur dita, shpejt u dokumentua se grupi terrorist, i armatosur rënd, u dhiqej nga Milan Radojčić, nën kryetari listës Serbska, i cili u rrethua bashkë me grupin e tij nga forcat speciale të policisë Kosovës brenda manastirit. Ishte kryeministri i Kosovës Albin Kurti, që akuzoi serbin si përgjegjëse për sulmin, çka në orët më vijnë kjo do të provohej.
Afrim Bunjaku u vra gjatë një sulmi ndaj policëve të Kosovës dhe ndaj vetë shtetit tonë, nga një grup personash shumë të armatosur dhe të pajisur rënd, të trajnuar profesionalisht dhe me plan, të përkrahur politikisht, të financuar materialisht dhe të mbështetur logistikisht nga Serbia. Nga dje, asgjë nuk mund të jetë më njësoj. Faktet dolën sheshazi për balë nesh, në sytë tonë dhe të bashkësisë ndërkombëtare, si dhe në sytë e secilit që ka kurajo dhe vullnet për të parë të vërtetën e rajonit në të cilin jetojnë. Në orët në vazhdim, Kurti ju kërkoj qytetarëve të ruani qetësin, nërsa foli për një grup paramilitar që po vijon të sulmin e organizuar si pasti nga Serbia, beteja që po zhvillohi mes policisë Kosovës dhe paramilitarëve serb, ishte ashpër. Më vonë, fakte do të dëshmonin se pjestarët e grupit ishin të mirë trajnuar ushtarakisht dhe të armatosur gjerë në dhëmë. Mes tyre, pjestarët e mbrojtje civile dhe brigadës e Veriut, të shpallura si terroriste nga qeveria e Kosovës. Por, kur ende nuk ishin dalë fakte publike, Radojčić, Patericën e Aleksandr Vučić, presidenti Serbisë për i këtë deklaratë. Një gjë është e sigurt, Kosova asnjëherë nuk do ta fitoj pavarësinë nga Serbia. Të huajt le të vazhdojnë punën e tyre dhe ne do të marrim vendimet tona këto ditë. Gjithë ditën kishim diskutime të rënda dhe analiza, dhe sonte nuk kemi dalë me konkluzionin për vendime se si do të mbrojmë qytetarët e Serbisë. Akuzat e Kurtit sa vinin dhe intensifikoheshin, dhe po ashtu faktori ndërkombëtar nisi reagimet e para. Fillimisht të vakta. Në fshatin Banjsk, nga ana tjetër, policia vazhdonte luftën e saj me terroristët. Fshati u izolua tërsisht. Përgjetorëve u njoftua vrasja e të paktën 3 prej pjesëtarëve të grupit paramilitar. Zbulimet e policisë do të ishin surprizuese. Të nesërmen, ministri i Punëve të Brendshme, Xhelal Zveçla, zbuloi arsenalin e armëve të sofistikuara dhe akuzoi direkt Milan Radojčić, njeriu në Vučić, si kreun e grupit terrorist. Por disa ditë pas përplasjes me armë të grupit terroristë dhe policisë Kosovës, edhe pse Banjska duket e qetë. Frika këtu është kudo, pavarësisht se në rrugët e fshatit janë kthyer të patrullojnë forcat e policisë Kosovës, të cilat kanë marrë në kontroll të gjithë zonën pas përplasjes së ashpër me armë që forca e tyre sigurisë pati disa ditë më parë me grupin paramilitar serb të veshur me rroba ushtarake dhe të pajisur me armatim më të rëndë. Banorët serb të fshatit nuk pranojnë të flasin para kamerave, dhe sidomos atyre të mikrofonëve shqiptar. Ata duken shumë rrallë të qarkullojnë në rrugët e fshatit, që numëron vetëm 400 banorë, dhe qëndrojnë të mbledhur në kafene, ku në nëzë komentojnë edhe që ndodhi. Lartë mbi manastir, i vetmi që duket të nxitoj hapat me shpejtësi, është një prift ortodoks, i cili përpiqet me sa mundet të shpëtoj fokusit të bezdisshëm të kamerës e një televizioni shqiptar, që kam rritur për të, si një misafiri pa dëshiruar në dyert e manastirit, që u kthye për shumë orë në arenë luftimi midis policisë Kosovës dhe paramilitarëve serb, me në krye Milan Radojčić. Ndërkohë që në derën e manastirit, i qëndronin mbyllur, trupat e KFOR-it tashmë janë të pozicionuara në hyrjet e objektit kultit. Por si u shfaq ky grup terrorist serb në Banjsk? Dhe a u përzgjodh ky fshat rastësisht për ta kthyer në një kasapan, për të justifikuar më pas qëllimet e vërteta serbe? Për General Leitnant Kadri Kastrati, komandant i Forcës së Sigurisë të Kosovës, në vitet 2011-2015, nuk ka asnjë dyshim se gjithçka ishte organizuar dhe orkestruar në Beograd. Krye këtij grupi ka qenë në kryetori i listës serbe Milan Radojčić, i cili ka qenë i përzier me njerëz që janë të stërvitur mirë në kazirmat e Serbisë në Roshkë, që janë qytetarë të Republikës Kosovës dhe njerëz të njësive speciale të ushtrisë së Serbisë. Pavarësisht se duket si kur oshëtime e pambarim dhe batareve të të shtënave të ketë mbetur pas si një kujtimi keq, shenjet e plumbave të mbetura në gjamat e dritareve të banesave ngjitur në manastirin, duket se nuk i mbajnë dot lart hijet e një lufte që këtu ka qenë gjithmonë në prag. Ndërsa në fshat, mund të gjesh ende gëzoja të mbetura nga përplasja me armë midis policisë Kosovës dhe grupit paramilitar terrorist serb. Grupi përbër nga të paktën 30 veta. Nureddin Ibishi, i shefi shtabit të rajonit të Prishtinës në UÇK, i cili ka mbajtur dhe një mandat si ligjvënës në kuvendin e Kosovës, thotë
se shërbimet e inteligjencës kanë informacione të sigurta se grupi që sulmoi vrau dhe plagosi një tjetër efektiv policie. Është stërvitur pranë kufirit me Kosovën. Në bazat ushtarake të Serbisë dhe në mbikëqyrjen e gjandarmërisë dhe inteligjencës vendase. Ne kemi informacione sakta që ata po trajnohen pra ekstremistët serb në afësitë kufirit ka instruktorët edhe ushtarak edhe policorët e gjandarmërisë, pra janë poligonet që janë afërsitë kufirit Kosovës në afërashkës, edhe që që është një kriminal, i krimit organizuar, por njëkohësisht është edhe në kryetar i listës serbska. Ajo është një terrorist që ka mbledhur vetë një personel që ka trajnuar mirë, i ka armatosur nga depot e magazet në Serbi, edhe prapa tyre qëndron shteti sërb në krye me presidentin Bani Fqin Vučić. Por kush është Milan Radojčić? Njeriu i veshur me rroba ushtarake, i cili si qupa edhe në këto pamje të dokumentuara me dron, në 24 shtator, u dhiqte grupin terrorist serb që sulmoi policinë e Kosovës, ndërsa qëndronin të rrethuar brenda manastirit të Banjskës. Cila është e shkuara e tij kriminale? Sepse Beogradi është kaq shumë interesuar ta përdorë, deri dhe ta flijoj. Figura politike që deri dje ishte nën kryetar i listës serbe në Kosovë, por që sot është në listën e zezë të SBA-s. I dyshuar edhe për brasin e politikanit serb në veri të Kosovës, Oliver Ivanović, dhe që pranoi se sulmin e fundit në Banjsk e kreu për të mbrojtur popullin serb nga terrori Albin Kurtit. Një përpjekje e tij kjo për ta shfaqsuar Aleksandar Vučić. Si është kthyer Radojčić në një shqetësim edhe për banorët serb të veriut të Kosovës, të cilët ndihen të friksuar nga terrori që ai ushtronte ta në këtë pjesë të Kosovës. Duke fituar deri dhe epitetin Bosi Veriut, që dirigjon krye komunarët serb dhe drejton kontrabandën në veri të Kosovës. Radojčić, i cili thuhet se ka qenë zëvendës i Zvonko Veselinovićit, i njohur si baba i Lumit Tibër, dhe udhëheqet si një grupi të organizuar kriminal, kur Veselinović ishte tërhequr për pak kohë. Vetë Radojčić, në një letër të lexuar nga avokati i tij, pranoi sulmin ndaj policisë Kosovës më 24 shtator. Po i njoftoj të gjithë persekutorët vigjilent të popullit serb, prej Kurtit e të ndihmësit e tij të shumë të huaj, se unë personalisht i kam bërë të gjitha përgatitjet logjistike për mbrojtjen e popullit ton kundër pushtuesit, dhe ky akt i imi nuk ka asnjë karakter apo qëllim tjetër, dhe nuk ka të bëjë fare me të kaluarën time politike. Por për të hequr barrën e fajësisë serbisë, ai tha se sulmin e kishte kryer pa dijenin e shtetit të tij, gjë që nuk duket fort e besueshme për vetë rrethanat. Milan Radojčić, ai është i komunës së Gjakovës. Tash po dalin edhe dëshmitarë që gjatë luftës e kanë pa si një 23 vjeçari, cili edhe ka vrarë shqiptarë atje. Mirë po, ai ka qenë bosi i krimeve në Republikën e Kosovës. Milan Radojčić gjithashtu supozohet që ka punuar edhe me shumë njerëz të krimit, edhe shqiptarë, ku një numër apo një sasie e madhe e modrave dhe gjëra tjera që kanë hyrë me sasia të mëdha dhe normal që Milan Radojčić është pasurue jashtëzakonshëm. Por për ekspertët e sigurisë, nuk është edhe fort e rastësishme përse grupi armatosur serb me nëkri Radojčić zgjodhën Banjskën si krykën e zjarrit të pritës së tyre ndaj policisë Kosovës më mëngjesin me të hyrë data 24 shtator. Po të shikohet nga ky pozicion ku ndodhet manastiri. Rruga poshtë duket si një pusi perfekte, në fshatin e rrethuar nga malet. Nga ku më pas mund të të hiqeshin pa shumë vështirësi, për të dalë më tej sa më shpejt në Serbi, për mes rrugëve ilegale. Ndërkoj që eksperti i Bishi, mendon që një nga arsyet që grupi terrorist të dështoj në qëdhimin e ti, është se nuk patin bështetjen e komunitetit serb në këtë pjesë të Kosovës. Radojčićin zërë ka pas kraun ekstrem djath me gjithë grupin në pra sigur që Veselinovići të krimit të organizuar që do t'i përdorte në një situatë hipotetike me qëllim të një kryengritje të përgjithshme. Mirë po, ai nuk pati përkrahjen e komunitetit serb atje shumic dhe kjo nënkupton që operacionin tërsi dështoi. Si që dhe u pa nga pamjet filmike, Milan Radojčić dhe mbetjet e grupit të tij u larguan mes ditën e 24 shtatorit në përmjet malit që ndanë Kosovën me Serbinë. Një pjesë e tyre, pikrisht në përmjet këti masivi pyjor me pisha, që del fill pas manastirit të Banjskës, si kurse dëshmojt edhe nga pamjet filmike. Por për Nureddin i Bishin,
Policia nuk ka qenë interesuar të vrasë asnjë person. Orti arrestoi ata. Tërheqja e tyre që ato imazhe i shfaqën nga droni policisë, ka drejtimi kufirit, një kohë ata i kanë tërheqë të plagosur. Dy nga ata janë vendosur në spitalin e qytetit Pazari Triqe në Serbi, ndërsa ky trimi Radojçiçi se ka zonë vendi aty se ka dronë nga mësie pas që aty është me shumicë boshnjake, ka ikë në beorat të trajtuar. Për ekspertin e siguris, Kadri Kastrati, arsyeja përse Radojçiç dhe grupi i tij tërhoqën viktimat dhe të plagosurit e tjerë, është e qartë se ata ishin me shtetësi serbe, çka mund të implikonte shumë rënd shtetin e Serbisë në këtë ngjarje, në raport me SBA dhe BE-n. Me ikjen e tyre, faktikisht, ata janë munduar që t'i tërheqin të gjithë të vërarët dhe të plagosin që nuk janë me shtetësi kosovare, por janë me shtetësi serbe që mos lën trag që Serbia ka qenë direkt e involuar. Njëri prej tyre ka qenë shumë rënë i plagosur dhe ai ka vdek mendoj pas 24 orëve dhe një numër që kemi informacione në krye me Milan Radojçiç, i cili ka qenë edhe është i plagosur, janë transportuar me helikopter nga Kufiri me Kosovën drejt Beogradit në spitalin ushtarak atje në Beograd. Por konsiderata që presidenti Vučić, ka për Radojçiç, ka shkuar deri aty sa të siguroj një pozitë edhe në këshillin e sigurisë në Serbi. Kur Radojçiç është parë të ulet në këtë këshill, njësoj i barazvlefshëm si kredet e tjerë të lartë të shtetit serb. Konsiderata cilën, presidenti Serbisë Vučić vazhdon të ruaj për Radojçiç, përsa kohë që jo vetëm po e strehon në gjirin e tij pas sulmit që ky i fundit organizojnë ndaj policisë Kosovës, por edhe po e mbron teksa u shpreh për radio televizionin e Serbisë se sulmi ndaj policisë Kosovës nuk ishte i planifikuar. Duket se faktet klasin tashmë kundër Vučić, pasi Serbia shpalli tregtizje për vrasjen e pjesëtarëve të grupit paramilitar nga policia e Kosovës, teksa ata sulmonin me armë forcat speciale që ishin bënë ndjekje të tyre. Për ekspertin e sigurisë Kadri Kastrati, qëllimi i këtij grupimi kriminal ka qenë i qartë. Nëpërmjet sulmit, të destabilizonin veriun e Kosovës. Dhe nëse do t'i arrinin qëllimin, të krijonin një republikë serbska në lumin i bërë. Ky aksion terrorist apo ky operacion terrorist ka qenë pikërisht për arsye që të dalin, siç e thashë më herët, në lumin i bërë dhe aty nalen, thojnë ne këtë qëllim e kemi, pastaj të fillojmë negociata. Unë personalisht mendoj që aty ka akoma edhe 2 apo 3 herë më shumë armë se që kanë konfiskuar policia Kosovës dhe sepse këtu është planifikuar që të armatoset dhe të ketë armë mjaftueshme për të luftuar organet e sigurisë, policinë, për dhe këforim se jo, dhe të ketë armë mjaftueshme për 2.000 persona sa edhe nëmërën ajo brigada e verjes si që quenë. Për Kastratin, ajo që ka ndodhur në Banjsk, asesi nuk mund të ketë qenë jashtë vëmendjes e presidentit Serbisë Aleksandar Vučić. Dhe për të, në të një skenim të rrezikshëm që ka për qëllim të nxisë një tjetër luftë të përgjakshme në Ballkanin Perëndimor, gisht edhe Aleksandar Vulin, shefi i inteligjencës serbe. Vučić, Vulin, Radojçiç. Faktikisht Vulin si shefi i inteligjencës serbe, normal që ka qenë i kyçur, ka qenë ma direkt i lidhen në veprimet kriminale dhe terroriste me Milan Radojçiç, por asnjë gjë, asnjë veprim i vetmi nuk është bërë pa dijen edhe pa miratimin e presidentit Serbisë. Por si është e mundur që një sasi e tillë armatimesh të futet pa u vënë re në territorin e Kosovës? Se autoritetet ligjzbatuese në Kosovë kanë bindjen se armët e përdorura gjatë përplasjes me policinë, por dhe arsenali i gjetur më pas brenda manastirit të Banjskës është i siguruar nga ushtria e rregullt e Serbisë. Cilat janë mënyrat që grupet ekstremiste serbe në Kosovë po përdorin për të futur këto armë, qoftë edhe duke u kamufluar? Ndërkohë që vetëm pak ditë pasi u gjend arsenali i parë armatimeve midis tyre dhe minave antitank, që vlerësohej deri në 5 milion euro armatim, policia e Kosovës gjeti edhe një tjetër arsenal të përmasave të ngjashme. Ngjarje që i kishin paraprirë përplasjet për targat dhe protestat e dhunshme për mosnjohjen e zgjedhjeve. Është gjetë një një flotë e tërë automjetësh terrenit të blinduara, të modifikuara apo të blinduara ushtarake edhe këto terrenit. Edhe kjo tregon edhe të kamufluara me bishkrimet të këforit, por edhe ekziston mundësia që janë edhe me bishkrimet të tjera,
Gjithashtu e dini që edhe deputetja e Mbretërisë Bashkuar ka dalë me edhe me deklaratë, gjithashtu edhe me argumente se në disa pra objekte fetare të ortodokse që që shfrytëzon komuniteti pra sërb që ekziston supozime që mund të jenë deponi armë. Por nga ditë në ditë, provat e reja tregojnë se Republika e Serbisë është e përfshirë direkt me të gjitha strukturat e saj në përgatitjen dhe trajnimin ushtarak, jo vetëm të grupit që sulmoi me armë patrullën e policisë Kosovës më 24 shtator, por dhe të grupeve të tjera militare. Vetë ministri i Brendshëm i Kosovës Xhelal Zveçla tha se në dronë që u janë kapur grupi terrorist, janë gjetur dhe pamjet filmike se si këta paramilitarë stërviten në bazat ushtarake të Serbisë në kufi me Kosovën. Kjo brigadë ka qenë në gjendje gatishmëria për këtë grupe që nëse këtë grupi po në krye me nënkryetorin e listës sërbe Milan Radovićić arrin të ketë sukses dhe të pozicionohet ashtu siç kanë dëshiruar ata, qëllimi tjetër ka qenë që të ngriten komplet kjo njësit paramilitar dhe popullatën gjithashtu ta mobilizojnë, të bëjnë një apo dy tri masakra si që dinë ata, sepse kanë bërë edhe në luftën e fundit në Kosovë, dhe t'ja lënë policisë Kosovës. Si pas ish komandantit të UÇK-së Nureddin Ibishi, nuk ka asnjë dyshim se Serbia ndjek të njëjtat metoda destabilizuese në rajon, ashtu si dhe Rusia. Madje për të, nuk është e rastësishme që më njëherë pas sulmit në Banjsk, presidenti Serbis Vučić takimin e parë e zhvilloi me ambasadorin rus në Beograd. Realisht ka supozime se ka implikime të Rusisë. Edhe në pas të këtij akti terrorist, takimi i parë i presidentit vendi fqin Vučićit është me ambasadorin rus në Beograd. Jo me përfaqësuesit apo me vendet e Kvintit që kjo ka ndodhur më vonë, apo të ambasadorët e vendeve evropiane apo të Bashkuara të Amerikës, po bashkë me Rusinë. Në pamundësi që të invadoj për shkak prezencës të KFOR-it, veçanti me forcat armatosura, gjandarmeria dhe policia, njësi speciale, ai po përdor sistem luftës hibride duke infiltrue pra ekstremistët sërb. Por, edhe pse Sheba dhe Baje kanë bërthirje për uljen në dialog dhe të rreqen e ushtri serbe nga kufiri me Kosovën, ku janë të stacionuara 4.000 trupa ushtarake të rregullta, duket se Serbia nuk ka ndërmend të bëj progres këtë proces. Këta kamion të kthyer për mbys në pjesën hyrëse të Banjskës, të cilët shërbyen si mjetet e rënda për bllokimin e rrugës, në sulmin ndaj policisë më 24 shtator, janë edhe njëherë dëshmia se si luftën dhe paqen në këtë pjesë të Ballkanit i mban larg ende një hendek i thellë. Faktori ndërkombëtar duhet ta kuptoj qartë se që nga viti 1999 Serbia ka shkaktuar shumë lufta në Ballkan, ka shkaktuar shumë çakderdhje në Ballkanin Perëndimor. Dhe për këtë arsye duhet ta kuptoj një herë për gjithmonë që pa sankcionimin, pa dënimin edhe pa uljen tokë të Serbisë dhe presidentit të saj Vučić nuk do të ketë paqë dhe nuk do të ketë zgjedhje në Ballkanin Perëndimor. Dhe këtë duhet qartë ta thotë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Por ndërsa burrat e shtetit e kanë të vështirë të gjejnë gjuhën e përbashkët në tavolinën e diplomacisë, shumë fëmijë në botë për dhe në Kosovë, duhet të vazhdojnë ende të vuajnë dhimbjen që shkakton lufta, ashtu si Arbenita, vajza e madhe e dëshmorit më të ri të Kosovës, reshterit policisë, Afrin Bunjaku, që ëndër kishte që ajo të ndiqte rrugën e drejtësisë. Siç tregova dhe sa kanë qenë gjallë, gjithmonë jam kanë krenore, gjithmonë kam thonë, kam qenë me shku hapave tu, kam qenë me kanë një njëri se ti i drejtë, me zemër të mirë, të pastërt, me të gjitha, si i ke. Babaja me ka pas këtë ëndër, që une të ndjek rrugën e drejtësisë, e kam pas këshill nga babajem që të bëhem unë juriste, edhe aj me ka mësuar, me ka uzuar në gjatë të drejtimi, shpresoj që edhe une tja fjallin e babajit, tja marrë edhe të bëj këtë punë që si shme ka thënë aj, dhe të zotroj drejtësin në vend, dhe të punaj për drejtësi. Por si çdo qytetar i Kosovës, që do të shikoj vëndin e vetë të prosperoj larg luftrave. Edhe Arbenita ka një dëshirë, edhe që merë një vlerë kuptim plot, që baba i saj të jetë dëshmori i fundit i Kosovës, dhe as një fëmi të mos vuaj dhimbjen dhe mungesën e prindit, si që ajo dhe familje e saj po e përjeton.
Më duket ende si një ëndër. Shpesh herë tham, zgjam nga ëndra o Zot, se s'jam të pranu këtë gjë. Apo duhet të bëm të fort, sepse babaj im edhe ai jetën për liri. Dhe shpresoj që babaj im, teti fundit, që ka dhënë jetën për këtë vend.